Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken gjatë qëndrimit të tij në Shqipëri foli për mbështetjen e SBA-ve për reformën e drejtësi, interes të drejtpërdrejtë për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe stabilitetin e Shtetit të Kosovës. Ndërkaq, eksperti i sigurisë në Washington, Adrian Shtuni, u shpreh se situata Kosovë-SBA është më e keqa që nga çlirimi i Kosovës. Blinken ju shpang përgjigjes për Kosovën sepse situata aty nuk ka qenë ndonjëherë më keq. Madje është më e keqa që nga çlirimi i Kosovës. Kanë filluar dhe marrëdhëniet bilaterale midis Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara, tha Shtuni. Eksperti i sigurisë Adrian Shtuni tha se nëse Donald Trump do fitojë zgjedhjet e nëntorit në SBA, ndoshta do të tregohet më i ashpër me Kosovën. Sipas tij, Trump do të ketë qasje të tipit merre ose lëre në rajonin ballkanik, ndërsa Kosova do të rrezikonte nëse nuk do i merrte parasysh Këshillat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç ka bërë kohët e fundit. Mendoj se qasja e Donald Trump për Ballkanin do të jetë njësi si për pjesën tjetër të botës. Do ketë diskutime, por edhe qasje të tipit merre ose lëre. Ati nuk i intereson shumë që të rije të lastojë aleatët dhe as të diskutojë shumë gjatë me ta, pasi ka një qasje pragmatike ndaj synimeve të tij, deklaroi Shtuni. Nëse ignorojnë Këshillat në mënyrë të vazhdueshme, siç ka ndodhur kohët e fundit me Albin Kurtin, Trump do ketë një qasje shumë më të ashpër, gjë e cila nuk do ishte në favor të Kosovës, theksoi eksperti sigurisë Shtuni. Gjykata e posaçme pezullon më një vit gjyqin para prak ndaj Arben Ametaj, për dosjen Bukasha. Gjykata ka konstatuar se ish zëvendës kryeministër i pandehur nuk ka marrë dijeni zyrtarisht për këtë proces ndaj tij. Nga ana tjetër, prokura që ka paraqitur në gjykim avokati i tij Henrik Ligori ka qenë e hershme dhe nuk i jepte agrat e nevojshme për këtë gjykim. Referuar fakti se i pandehuri Ametaj është në mungesë, gjykata ka vendosur pezullimin e çështjes. Ish ministri i financave u largua nga Shqipëria para se të firmosi urdhër arresti dhe nga aratia pa deklaruar se po qëndronte tek vajza në Angli. Arben Ametaj është pallur në kërkim ndërkombëtar për 24 korriku 2023. E akuzohet për 3 akuza, mos deklarim, deklarim të rem dhe fshehje të pasurisë, vetëm dhe në bashkëpunim, korrupsion pasiv të funksionareve të lartë shtetëror ose të zgjedhërve vendor, në 6 raste, pastrimi të produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale. Bëhet fjalë për një dosje voluminoze ku ai akuzohet se me veprimet apo mosveprimet e tij kanë ndihmuar biznesmenët Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri të fitojnë projektet për inceneratorët e Fierit, Tiranës dhe Elbasanit. Ish deputeti i Lëvizjes ve Vendosje dhe kritiku i Albin Kurtit Aki Abazi ka thënë se kryeministri është duke krijuar një kurth të ri, duke bërë kalkulime elektorale dhe me përpjekje për të rrëzuar vetë nga pushteti përmes kërcënimit të bashkisë ndërkombëtare. Strategjia e Kurtit është që të dalë viktimë bashkisë ndërkombëtare, është përfillimisht Abazi, i cili shtoi më tej duke thënë se Kosova ka ardhur në pikën e përplasjes me ndërkombëtarët që nga kohë e targave, kur administrata amerikane i kërkonte 10 muaj shtyrje. Abazi komentoi gjithashtu dhe vizitën e sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken në Tiranë duke thënë se kjo vizitë e tij tregon një respekt të veçantë të kësaj administrate për shqiptarët në rajon. Gjyqja kujdesshme e sekretarit të shteteve nuk ka dashur të lërë në hija në marrëdhënie rëndësishme strategjike që kanë SBA-t me Shqipërinë. Ashtu sikur se me shqiptarët që janë në rajon, ka thënë deputeti Abazi, më tej ai ka shtuar se Amerika dhe aleatët e BE-s kanë emëruar së përbashkët interesin në Ballkan dhe sipas tij, perëndimi nuk dëshiron të shkaktojë një tjetër val krize. Ndërkaq ish deputeti vetëvendosjes deklaroi se të gjitha shtetet që janë në kufi me Rusin, presin momentin e duhur për të provuar një tjetër konflikt.